shqimësuar. Pas ditjes së hënës e ka gjetur kryeministrin e vendit, Edi Rama në Durrës, i cili në kuadër të fushatës zgjedhore ka prezantuar kandidatën për kryebashkiakjet e të majtëve, Valbona Sako. Si kundërpërgjigje të kësaj vizite, demokratët dursak kishin menduar një anti-meeting, i cili nisi nga Selia Blu e qytetit bregdetar. Në tubim, ishin të pranishëm, titular të Partisë Demokratike, ish deputet, antar dhe mbështetës së opozitës. Pak para nisjes së kësaj proteste, Gazmen Toketa, antari kryesisë së forcës opozitare më të madhe në vend, deklaroi për mikrofonin e Adrianet se zemërimi i demokratëve nuk është i lidhur vetëm me një datë zgjedhjesh, por me keqeverisjen gjatë këtyre viteve. Rama ik në qytetin e Durrësit, mirëseardhja demokratëve për kryeministrin. Jo, në fakt Rama ik është në kuptimin për gjithë Shqipërinë. Kjo e sot nga Durrës është një protestë që pason protestat e tjera të qytetarëve shqiptarë qoftë në formate lokale, por pason edhe protestën e 9 mbarkontare. Sigurisht është një protestë qytetare, e cila nuk ka të bëjë vetëm thjesht me një datë zgjedhjesh, por ka të bëjë me një reagim kundër një sistemi korruptiv, kriminal, të instaluar në çdo qelizë të shtetit shqiptar. Fatkeqësisht vendimi i sotëm i një gjykate kukull si ajo e kolegjit zgjedhor mbylli dhe dritaren sa do të vogël të një lloj shpresë se ajo drejtësia e re do të funksiononte dhe nuk bërë gjë tjetër vetëm se konfirmoi faktin që tashmë kryeministri Rama, përveç aleancës me botën e krimit, me strukturat kriminale në çdo qytet apo çdo qark të Shqipërisë, ka vënë në kontroll tërësisht, gjë që dihej, por ngelej vetëm për duart e tuar dhe sistemin e drejtësisë. Që kështu Durrësi si gjithmonë, një qytet që reagon, nuk i duron pa drejtësitë, është tu sot për të shprehur revoltën e tij për kundrejt këti sistemi i cili ka vërsisuar jetën e çdo qytetar shqiptar pavarësisht dallimeve politike. Jam i sigur që edhe socialistët e ndershëm e mendojnë në të njëjtën mënyrë, pavarësisht se i mirë kuptojnë që ata nuk mund dalin kundër partisë tyre apo kryetarit partisë tyre, por jam i sigur se thellë edhe shumica e tyre nuk e duan më që kryeministri Rama drejtoj vendin. Ish deputetja Dursake, Fatbardha Kadiu, e cilësoi këtë protest një paralajmërim që Dursakët i japin kreut të qeverisë, pasi asnjëri nuk do të dëshironte të ndodhte një përplasje civile. Në këtë kushte, dorëheqja e Ramës është kthyer në një domosdoshmëri. Mendoj që gjithë qyteti Durrësit sot po mundohet të thonë Ramës, asnjëri nga ne nuk don të përsëritet një përplasje civile si vitin 1997, asnjëri nga ne nuk don një 21 janar të dytë, duhet patjetër të tërhiqet në mënyrë që të shmangim luftën civile. Sigurisht që duam t'i themi të gjithë qytetarëve që marrësh pjesë në votimet e 30 qershorit, do të thotë të vrasësh demokracinë dhe çdo mospjesëmarrje do krijoj një fije shpresë për demokracinë e vendit tonë. Megjithatë kolegji zgjedhor ka vendosur që më 30 qershor ka zgjedhje. Mendoj që kolegji zgjedhor nuk ka asnjë lloj kompetence në lidhje për të shqyrtuar dekretin e presidentit Meta. Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka, i pranishëm në protest, ka theksuar se opozita një dhe zbaton vetëm dekretin e presidentit të Republikës. Rama ik edhe në Durrës, demokratët dhe të gjithë forcat e lartë. Shqipërinë zgjedhë, bëhen gjithë Shqipërinë, bëhen vetëm Tiranë. Po me gjithë atë kolegjit zgjedhor ka vendosur për të zgjedhje më 30 qershor. Ba, s'me e fare me atë punë. Është një vendim idiot se s'ka lidhje kolegjit zgjedhor me dekretin e presidentit. Ne zbatojmë dekretin e presidentit. Nga Selia Blu, të kryesuar nga drejtuesit opozitar, protestuesit kanë marshuar drejt qeshit Liria ku zhvilloi mitingu i të majtëve. Disa metra larg bashkisë, ata janë ndaluar të avancojnë nga kordoni policor. Demokratët kanë tentuar disa herë ta tejkalojnë këtë pengesë të ngritur nga forcat e rendit. Për më shumë se një orë, demokratët dursak kanë protestuar, ndërkohë që kryeministri Edi Rama gjendej në shesh duke mbajtur fjalimin e radhës. Dërsa nuk janë shënuar episode apo incidente gjatë këtij tubimi. Në përfundim, Oert Bylykbashi, ish deputeti i Partisë Demokratike, ka deklaruar për mikrofonin e Adrianet se qytetarët dursak e përcollën mesazhin e tyre. Në 30 qershor nuk ka zgjedhje. Sa e arriti qëllimin e saj protesta e Partisë Demokratike dhe alat? Protesta tregoi që populli i Durrësit
kundërshton Ramën, krye kriminalin e zgjedhjeve në Shqipëri. Jo vetëm zgjedhjeve. Është krye hajduti që po vjedh gjithë shqiptarët dhe vjedh zgjedhjet pikërisht për të vazhduar që të vjedh më tej shqiptarët. Rama sot u kthye si kriminalin në vendin e krimit. Durrësi që është modeli, shembulli që ai ka krijuar në rrugën Vangjush Dakos, Avdyleve dhe gjithë bandave të tjera se si vjedhin zgjedhjet. Sot është e provuar për çdo, për çdo dursak, për çdo shqiptar dhe për të huajt që në Durrës në vitin 2017 zgjedhjet janë masakruar, ashtu siç u masakruan në Dibër, ashtu siç u masakruan në gjithë Shqipërinë, por Durrësi është vendi ku u prodhua modeli me të cilën Edi Rama më pas vodhi zgjedhjet në gjithë Shqipërinë. Ai si kriminal u kthye në vendin e krimit, ne dursakët që gjithmonë kemi treguar maturi, sot më së fundi dursakët treguan revoltën e tyre përballë këtij sharlatani, kryeministri i cili mendon se mund të hallet me shqiptarët. Zgjedhjet e vitit 2017 janë prova më e rëndë se ç'mund ndodhi me këtë vend, nëse ne nuk e ndalojmë. Kështu që asnjë hap prapa për shqiptarët, opozita nuk bën asnjë hap prapa më, me 30 qershor s'mund të ketë zgjedhje. Zgjedhjet do të ketë vetëm ditën që garantohen zgjedhje lira ndeshme. 30 qershori, ajo që kërkon Edi Rama është vetëm votime. Sot ai ka nën hyçmin e tij kolegjin zgjedhor, komisionin qendror zgjedhjeve, parlamentin, gjykatat, të gjithë administratën zgjedhore, të gjithë sot janë të bindur që ajo që kërkon bëj Edi Rama është një farsë, janë votime si të kohës komunizmit, por vetëm votime për shqiptarët, për dursakët nuk janë. Ku na ndajnë vetëm pak ditë nga 30 qershori, opozita bashkuar ka deklaruar se do ta intensifikojë aksionin e saj në mbar vendin.